Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya i wal mursalina wa bat. Falëndërimi i takon Allahut, atë lavdëroj për ti, falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi as kujt në të drejtë për veçanë dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij paqja dhe mëshira e Allahut që ushim mbi të mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mirë deri ditën e Kiametit. Në këtë ditë me dhjetë Ramazan ka ndodhur shumë ndodhi e padyshim se gjitha ia vlen për të cekur se çfarë ka ndodhur. Mir po për shakos në Melena Allahut, do ta sekmi vetëm se një rast apo dy shkurtimisht që ta dimi se çfarë saktësisht ka ndodhur në këtë ditë me 10 Ramazan. Me 10 Ramazan vdiq dhe jet jetë gruaja e pejgamberit Allahut Azu Xhel, Hatixha Radiyallahu Anha. Hatixha Radiyallahu ka qenë një grua madhështore me fe, me cilësi, me moral dhe me virtyte shumë të larta. U edukua me një shtëpi me edukat dhe me turp dhe u edukua me vërtjus shumëri dhe pa të ishte e turpshme dhe e devotshme dhe e pastër edhe për këtë arsyje në mesin e banorve të mekës një eshte si e pastër ta. Përgameri Allah të e martoj, ajo ishte 20 vjeqare, përgameri Allah të zëvëgjel ishte 25 vjeqë. Kjo nuk i pengoj përgamerit Allah të zëvëgjel të marton, sepse e din shumë mirë se kush ishte hati gjëra dhjolan ha. Për këtë arsyje përgameri Allah të zëvëgjel kër e martoj, për te ishte shumë e bereqetshme, ajo e strehoj me vetën e saj, e strehoj me pasurin e saj, edhe e strehoj me mendje prehcin e saj. Përgameri Allah të zëvqel, gjithmon kur brengosej, kur piklohej, shkonte të kati gja radiolan ha, me qëllim që të strehoj të ajo. Në fillim kur zbriti shpalja, përgameri Allah të zëvqel, u friksua, në zemrën e ti, kishtë e frikë të madhe dhe shkoj të kë hatigja dhe i tha hatigje, ta kam frikë se do të mëndodhe diqka, i tha hatigja ja Muhammed, i tha Allah, pasha Allahun, Allahun nuk të lën ty as njëherë, sepse ti pa dyshim se e ndihmon të varfrin, i mban lidhjet farefisnore edhe thot i mban të kaputurit edhe i pret miqt dhe u gjendesh pranë nevojtarve me këto cilësi Atigja e tjetsoj penamerin e allot azugjel, me qëllim që tjetsoj shpirti i ti, ishte e para e cila i besoj penamerit e allot azugjel, prej burëve apo prej grave. Pra si që cekin edhe vet dietartë, si që thot imni e thiri, thot se atigja ishte krijesa e parë, e cila i besoj allot edhe penamerit të ti, edhe nuk ishte parasaj asku që i besoj penamerit e allot azugjel kur jo vështirsuan pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vështërsit në fillim të thirrjes hatiqa gjithmonë ishte me të me me një praćinë e saj me pasurin e saj, me ndjenjat e saj, edhe gjithmon ishte kra i saj, parke të arsye e pengameri Allah të zvugjel e donte shumë, e respekton të teper, edhe gjithmon fliste e fjal të mira për te. Thonte pengameri Allah të zvugjel për te, thonte se besoj të kënë kur të qerët më më huan, kurse pohonte se shthoja kur të qerët më lanë në baldë, edhe më ndihmoj me pasurin e saj, edhe zoti caktoj që të kemë fami nga ajo pra një grua madhështore, një respektuese e madhe e burrit, asnjëherë nuk e ngriti zërin e saj, asnjëherë nuk e ofendoi pejgamberin Allahu ta zgjël, asnjëherë nuk e mundoi pejgamberin Allahu ta zgjël, por këtë arsye i erdhi një shpërblim madhështor nga ana e Allahut, ku çeket me një hadith pejgamberit Allahut azza wajel se erdh Xhibrili edhe i tha pejgamberit Allahut tha përgzoje tha hatijën me një shtëpi në xhenet ku në të nuk do të ket as ushtim e as zhur e çeken dietar dhe thonë se kjo është sepse Ati që ka qenë një respektuese e madhe ndaj burrit të saj, nuk e ngriti zërin e saj, nuk e ofendoi pejgamberin e Allahut azhajal, edhe nuk e preku qoftë në gjitha sferat e jetës së tij ishte një grua me të vërtetë madhështore dhe e bereqeshme shumë për pejgamberin e Allahut azza wajel. Ishte të isaj. e dashur tek Zoti i saj, derisa pejgamberi i Allahut e çeqe dhe thotë se ma erdhi Xhibrili edhe më tha se nëse vjen hatiqa, tha dërgoj i tha selam nga Zoti i saj edhe dërgoj i selam tha nga un Ibnul Kaimi rahimullahu kur e çeqe edhe thotë Po se kjo ka qenë vlerë e madhe për një grua dhe askujt nuk e është dhënë një vlerë e tillë, edhe një pesh, një meritë e madhe sikurse Atixha radiullahu anha. Allahu e donte me lekët e donin pejgamberi Allahu ta zuxhel e donte tepër. Edhe thonte gjithmonë se më është dhuruar dashuria e saj. Fëmit i kishte gjithme tepër veçse me Ibrahimin, pasi që vdiq ajo, përgameri Allah të zëvëgjel, u mërzit te edhe përmend të shpesh, derisa gratë të tjera gjelozonin për përmendjen e saj, derisa aisha ajshë a një dhe të preditve, kure përmendi përgameri Allah të zëvëgjel, i thonë të shtë kështu ka qenë atijgja, kështu ka qenë atijgja, atere i tha, tha mjaft, vetëm se ajo ka qenë tha në këtë jetë, tha o pengameri Allah, ajo ka ndru dhe jet, kurse Allah ty ta zavendsoj me diqka matë mirë, i tha jo e oj, ajshe, sepse ajo ka qenë kjo edhe kjo. Pra gjithë mund për nga e përmente e për të mirë, deri një dhe të për ditë dhe pas vdekjes sa atijgjës, për nga meri allot e dëgjoj zërin e motrës e saj, edhe kur ju rikujtua, atijgja u piklua tepar, cekës e për nga kër e thërte një kurban, e, e copton të në pjesë edhe pjesët e kurbanit ose të delës, i e dërgon të shoqeve të atijgjës, nga përmalimi, nga respekti që e kishte për atijgjën, radio allohu anha. Ajo ishte nën e një grua së madhështore, më të për të cjenë folëm edhe me tre namazan që ndroj jetë, Fatimi Aradhullah Anha, pa dyshim se në atë shtëpi ku gjende një grua madhështore, edukatore, fetare, e ndershme, pa dyshim se ka për me dal edhe brezat qërë, ose fmi të saj do të dalin të kherit dhe të edukuar, kështu ishte edhe rasti i Fatimës, ku ne dimi gjithë se pesha e tyre është shumë e madhe. Thot për nga merja se gruaja me mirë e kozë saj, ka qenë merimja nëna e isës, kurse Gruaja më e mirë në këtë periudhë ose kësaj kohe është Hatijja binti Khuvejlit, për Hatijja e bija e Khuvejlit. Pygmalia Allahu t'i xhel, thotë se gratë më me autoritet në xhenetin e Allahut azza wajel janë Meryemi nëna e Isës, po ashtu Fatimja e bija e pejgamberit Allahut azza wajel, Hatixha dhe po ashtu Asia, gruaja e Firaunit. Me të vërtetë ishte madhështore në zemrën e pejgamberit Allahut azza wajel, nuk martoi asnjë grua tjetër para saj dhe derisa ishte me të nuk martoi asnjë grua tjetër dhe ne dimi gjithë se pejgamberi Allahut e donte shumë dhe, thot, dhe u mbazet tepër kur ndrroi Imam Dhahbiu rahimullah, thot se ishte grua e mençur madhështore me fejë të pasër e ndershme edhe fisnike nga banorët e gjennitit. Khatija dronë njëtë pra me dhjetë Ramazan. Po shtu, ndodhi qëtër shkurtimisht është përgaditja e pengamerit Allot për të shliruar me kenë. Pro me dhjetë Ramazan, pengamerit Allot e bën e formon ushtrinë e tij me qëllim që të niset edhe të shkon ta çliron Mekën. 10000 ushtar encar muhaxhir gjithë përgatitën e pejgamberin Allahut që të shkojnë ta çlirojnë një vend madhështor, nga një vend ku përzu pejgamberi Allahut azu e dëbuan nga i vend me qëllim që ta kthen vendin ta merr shtëpin shkon që të adhuron Allah në në shtëpin e Allahut të edhe me atë të ngritet edhe fuqia e muslimanve pra me 10 Ramazan niset për Ameri rrugës për Mekë, përgatitet me qëllim që të shkojnë ta çlirojnë Mekën e bekuar. E lutem që të na bën prej atyre të cilat jemi të hajrit edhe lutem Allahun subhanehu që të na mëshiron gjunat e tona të na edhe kët Ramazan ta ban të hajrit për ne. Wa kullu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allah,